Ka nisur sot shpërndarja e vaksinave të AstraZenecës në të gjitha njësitë e kujdesit shëndetësor. Ministri Agerta Manastirliu deklaroi se koordinimi do të bëhet me grupe shkollash në mënyrë që të kryhet sa më shpejt vaksinimi mësuesve. Sot kemi filluar me shpërndarjen e vaksinave në të gjithë njësitë vendore të kujdesit shëndetësor për të vijuar me vaksinimin e mësuesve. Pra do të bëhet një vaksinim në shkolla me grup shkollash sipas njësive të administrimit pa të kujdesit shëndetësor, të cilët janë tashmë të organizuar sipas udhëzimeve të Institutit të Shëndetit Publik për të mundësuar vaksinimin sa më të shpejt në territor për mësuesit. Ndërkohë të moshuarit mbi 80 vjeç, ndërto edhe personalitete, kanë marrë dozën e dytë injeksionit të vaksinës Pfizer në stadiumin e Albania. Në të gjithë strukturat tona të vaksinimit të përqendruar, jemi duke vijuar me rivaksinime të stafeve mjekësore dhe të moshuarve. Sot do të kemi rreth 2.000-2.500 doza vaksine që kemi planifikuar për të kryer. Vaksinimi mësuesve dhe pedagogëve nisi ditën e shtunë në Tiranë me ardhjën e sasisë së parë të 38.400 vaksinave të AstraZenecës.